ndaluar me Musharadina në Paris. Atje në Francë, në Paris. E ka le kanë brapa, me e mos pas kanë. Me që kanë brapa po ta them tani, sepse Serbia di shumë mirë që Ramush Aradina është i vetmi njeri që në rrafshën e Tukajgjinit ta mobilizon një ushtri me 10.000 veta brenda NATO-s,